Erdi pranvera, i bëri ca dit që është futur, jo zyrtarisht, akoma nuk e kemi Equinoxin në për këmb, por me ardhjen e saj vin edhe problemet sezonale, sidomos, sikurse e ndoqëm edhe nga inserti, të pacientëve të cilët janë alergjik. Kam kënaqësi të kem të ftuar në studio një specialiste alergologe, Gjustina Loloçi. Doktoresha, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Pranvera na sjell shumë gjëra të mira, rivitalizohemi në kuptimin e plot të fjalës. Ne ndjejm, çelim, lulzojm, ne ndjejm pranverën. Por jo për të gjithë. Janë pacientët alergjik të cilët e vuajnë këtë sezon, doktoresha? Çfarë ndodh në pranverë? Po. Me trupin ton dhe sidomos me trupin e një individi alergjik. Sezoni pranverës është sezoni i polenizimit, siç quhet ndryshe, dhe shtohen pacientët alergjik të cilët janë të ndjeshëm ndaj poleneve. Kjo është, mendoj, alergjia e vetme sezonale, sepse duke ndryshuar kushtet klimatike, është zgjatur dhe sezoni i poleneve të tjera që janë polenet e pembe. Kështu që poleni i barrave të shkurtër, është sezoni i vet, është i vetmi sezon që ka një pacient me alergjit sezonale, të quajtura të mirëfillta sezonale, sepse fillon në muajin e marsit dhe vazhdon deri në 10 ditën e parë të qershorit. Pacientët vetë identifikojnë që kjo është sezonale, se pas këtij sezoni nuk ka më shenja, mbarojnë, nuk është kontakti me polenin, është duken edhe shenjat. Kurse alergjit nga polenet e pembe dhe të shkureve kanë filluar që në janar, dhe vazhdojnë akoma deri në fillimin e hershëm të vjeshtës. Kështu që kjo pothuajse nuk mund të konsiderohet më sezonale. Ktu doja të dilja, ju kërkoj ndjesë sepse ne alergjik jemi edhe gjatë dimrit. Kush është alergjik? Nuk jemi vetëm gjatë stinës së pranverës. Pikërisht prezenca e polenit ja jep këtë emrin sezonalitet. Domethënë alergjit nga barrat, polenet e barrave të shkurtra. Këto konsiderohen sezonale sepse mbarojnë në fillimin e qershorit. Polenet e tjera zgjasin akoma më shumë. Gjithashtu në periudhën e dimrit ne kemi alergji nga akarienet, plurat e shtëpisë, por ato interpretohen nga pacienti sikur janë vetëm sezonale në dimër, pasi intensiteti i tyre është më i rritur në dimër. Pacienti ri më shumë në shtëpi, po akarienet janë më të shtuara gjatë kësaj periudhe sepse ushqehen me mbeturinat e trupit të njeriu dhe si pasoj e ndejtjes në shpinë, ne lëshojmë edhe më shumë lëkurë të vdekur dhe ato shtohen në numër. Në këtë moment, ndaje ambientet më të mbyllura në shtëpi, po. Dhe në këtë moment pacienti e përjeton më shumë simptomatikën dhe mendon sikur kjo është sezonale, kam vetëm në dimër, po ndërkohë ai gjatë gjithë vitit i ka hundët e bllokuara, ka rrjedhje hundësh, ka një kruarje në fyt. Kështu që sezonale mund të konsiderohet vetëm alergjia nga barrat e shkurtra, nga polenet e barrave të shkurtra. Të gjithë alergjenet e tjerë mund aktualisht të konsiderohen, le të themi, gjithvjetor. Gjithashtu janë dhe polenet e shkureve. Poleni i parietarja, si cili është pothuajse gjatë gjithë vitit aktiv. Kështu që pacientët përjetojnë simptoma gjatë gjithë vitit. Nuk mund të konsiderohet një polen sezonal, si që janë polenet e barave të shkurta. Në fakt, tani po e mendoja, doktoresha, të bëm pak çudi. Ne flasim që po reduktohen si përfaqet e gjelbërta edhe po shtohet prezenca e ndërtimeve. Dhe alergjit janë duke ushtuar ndërkohë. Çfarë është ky? Janë pak në raport të drejtë me njëra tjetrën? Çfarë është ky fenomen? Por polenet fluturojnë me kilometra, kështu që ato vijnë nga zona të gjelbëruara dhe normalisht mund të kemi një, le të themi, reduktim të simptomatikës kur përqendrimi i tyre është i ulët. Dhe prandaj dhe këshillohet që pacientët mos rrinë në zona me gjelbërim të shtuar gjatë kësaj periudhe ose në pikun që është mëngjesit e dreka kur përqendrimi i poleneve në ajër është shumë i lartë. Normalisht agresiviteti i tyre rritet nga ndotja, nga urbanizimi. Kështu që simptomat janë në rritje, jo në zhdukje paçkase se ndërtimet janë rritur dhe gjelbërimi është ulur. Ndërkohë, ne futemi në këtë periudhën e alergjive sezonale që ju e përshkruat shumë bukur, por nga ana tjetër, jemi duke dal nga një sezon i gjatë me viroza të stinës dimri, të cilat zgjasin për hir të së vërtetës, shkojnë edhe deri në fund të marsit.
Cilat janë simptomat që e bëjnë të dallueshme një alergji nga një virus që nuk bën ato temperaturat klasike apo problematikat e tjera, por thjesht shoqërohet me këtë prekje në rrugëve të frymëmarrjes. Çfarë simptomash kemi? Po, sidomos në fundin e janarit, fillimin e shkurtit, kur janë fillojnë të çelen pemët dhe ne kemi aktiv polenin e pemëve, e drurve të lartë. Në këtë moment është periudha që ne mund të ngatrojmë simptomat alergjike me viroza, sepse është periudha virozave në një farë mënyre, nga i ftohti që është akoma prezent. Ato janë të ngjashme, kemi bllokim hundësh, rrjedhje hundësh, në rastin e alergjisë dhe kruarje fyti, kruarje hunde, kjo që bën paksa diferencimin. Kurse në rastin e një viroze mund të komplikohet, të ketë pak temperaturë, zgjat më shumë se dy alergjia zgjat më shumë se 2 javë, kurse një viroz mund të shkojë deri maksimumi 2 javë dhe ajo ndërpritet. Kështu që këto disa faktorë të caktuar të shumë të vegjël që bëjnë diferencë ndërmjet tyre, por simptomatika është pothuajse e njëjtë. Cila është mosha në të cilën fillojnë dhe shfaqen këto alergji sezonale? Ka një mosh të caktuar apo lindin me njeriun edhe do jetojnë me të gjatë gjithë jetës? Sëmundje sezonale prekin të gjitha moshat. 80% të rasteve që fillojnë para moshës 20 vjeç, kanë pikun e tyre përkejsojnë nga mosha 20 deri në 40 vjeç dhe pastaj agresiviteti dhe simptomatika e rritur e tyre bie pas moshës 40 vjeç. Ajo prek çdo moshë. Moshat fëminore janë sidomos riniti alergjik sezonal, është më i ka një përqindje prevalence të ulët në moshat fëminore dhe pak më të lartë në moshat e adulte. Le të themi prek 1 deri në 15% moshat 6 deri në 7 vjeç dhe rritet nga 5% deri në 20% në mosha 13 dhe 14 vjeç. Prek 10 deri në 20% të popullatës totale dhe format të tjera të tij gjithashtu që janë siç janë rinokonjuktiviti, që është me një përqindje prevalencë pak më të ulët, por gjithashtu goxha të rëndësishme. Dhe juna i përmendët pak në fakt këto alergjit. Mund t'i specifikojmë dhe një herë e para që na vjen në mend është gjithmonë riniti. Çfarë është riniti në vetvete? Atëherë riniti në mukozën e hundës, pasi ajo kontakton me polenin, le të themi, shkaktohet një inflamacion apo zjarmi në gjuhën popullore, që është e medjuar apo e ndërmjetësuar nga IgE-t, që janë disa imunoglobulina, dhe normalisht kjo shkakton inflamacionin. Ky inflamacion përkeqësohet dhe përshkallëzohet dhe shkon në edem, dhe kemi krijimin e mukusit, që është kongestioni nazal dhe rrjedhja hundëve dhe gjithë simptomat e tjera, pastaj kruarja apo kruarja e syve, lotimi i syve, gjithashtu dhe tek konjunktiviti kemi të njëjtin inflamacion, në mukozësh dhe ajo shkon aty dhe aty poleni dhe shkakton inflamacionin. Në sy kemi skuqje sysh, kruarje sysh, edem të syve. Kjo gjithmonë mund të shoqërohet në shumicën e rasteve dhe me rinit, që ne e quajmë rinokonjunktivit. Dhe mund tjetë edhe e shkëputur normalisht vetëm konjunktivit. Pra ndodhë ajo mbufatja? Mbufatja, po. Pastaj, normalisht duhen trajtuar, sepse pas nëse kemi një munges të gjatë në mos trajtimi, kemi komplikim. Për para se të kalojmë tek trajtimi, ju thatë që duhet të zgjasin mbi 2 javë këto lloj simptomatikash, që ne të fillojmë të ti klasifikojmë. Unë mund të shkoj për trajtimin edhe ta marr vetë në farmaci, flas me farmacistin tim, ja spjegoj situatën edhe e mbyll me kaq, apo duhet që ta kemi edhe një konsult me ju si specialist alergolog, sepse po flasim për diçka që presupozohet që do zgjasi gjatë gjithë jetës, pavarësisht sa e lartë do jetë kurba apo jo. Po, herët avon pacientët bëhen koscient që normalisht duhet të vizitojnë një mjek dhe të marrin informacionin e dur, qoftë për parandalimin e simptomave, le të themi gravitetit të simptomave, që parandalimi i tillë mund të bëhet me evitimin e poleneve dhe me kushtet paraprake, qoftë për mjekimin, sepse mekanizmi i rinitit alergjik është shumë kompleks, është i përbërë nga qeliza imunitare, nga mediator, nga citokina. Gjithashtu dhe trajtimi nuk është aq i thjeshtë me një medikament të thjeshtë që mund të marrësh në farmaci. Normalisht e polenet nuk i eviton dot, janë në ajër, kështu që ngelet trajtimi medikamentoz, i cili normalisht mund të merret në mënyrë sistemike, orale,
por së fundmi strategjitë terapeutike janë fokusuar në dhënien e trajtimeve lokale. Pasi ky preparat shkon tek vendi i duhur lokalisht dhe përqendrimi i tij është akoma më i lartë dhe po aty janë receptorë dhe aty ndodh inflamacioni dhe normalisht ato veprojnë shumë më mirë. Gjithashtu kemi evitimin edhe të efekteve anësore sistemike që mund të japin medikamentet e përsëritura të marra për një kohë gjatë, pasi pacientët do marrin vetëm trajtues për simptomat, lehtësimin e simptomave. Akoma nuk ka një trajtim medikamentos, po themi, pretendojmë që të zhduken. Pastaj trajtimi definitiv është imunoterapia që targeton pikërisht ndryshimin e sistemit imunitar, nga të ndjeshëm e bën të pandjeshëm ndaj polenit apo alergenit shkaktar të situatës. Imunoterapia mund të aplikohet në çdo lloj pacienti apo ka një selektivitet për ata që kanë format më të rënduara? Zakonisht ndjekim një pikëzim të simptomatikës. Le të themi pikës të pari që fillon të jepet si trajtim mbi moshën 5 vjeç, jo poshtë moshës 5 vjeç. Pikëzimi që po thoja ka të bëjë me simptomatikën, me gravitetin e simptomave që pacienti referon mjekut rreth sezoneve të kaluara, domethënë anamneza që ne i marrim pacientit. Nëse një pacient e shef e tregon anamnezën e vet që ka simptoma shumë të theksuara, të cilat kanë nisur me rrugët e sipërme të frymarrjes, janë agravuar në rrugët e poshtme duke vazhduar me koll, me vështirësi në frymarrje, qoft edhe vetëm të rrugëve të sipërme, por me një rënje të kualitetit të jetës, mungesë në shkollë të fëmijëve apo ditë pune të rriturve, në këto raste vendoset bashkarisht mjeku me pacientin për të filluar trajtimin me imunoterapi. Sa herë përmendim alergjit, ne përmendim edhe provat e alergjis, testet e alergjis, pra përpiqemi që ta gjejmë aty në nivele qelizore, laboratorike, se çfarë është duke ndodhur me trupin ton. Janë të detyrueshme në momentin që një individ kupton që i është futur aty kronicizimit, i bën vit pas viti këto alergjit sezonale, duhet që t'i bëj këto diagnostikime laboratorike? Sado, nëse ne vendosim që të bëjmë imunoterapin, duhet pa tjetër t'i bëj, sepse normalisht imunoterapia është e bazuar në rezultatin e provës. Prova nxjerr se çfarë alergeni pacienti ka alergji, kështu që normalisht nëse do trajtohet me imunoterapi, vetë imunoterapia përbëhet me alergen që injekton apo e merr nga goja pacienti, vetë alergeni që ai ka alergji që të edukoj sistemin e vet imunitar dhe të bëhet tolerant ndaj këtij alergeni. Kështu që nëse duhet trajtimi, qoftë edhe nëse nuk nisim trajtimin me imunoterapi, ne duhet ta dimë në një farë mënyrë se kush është alergeni që pacienti ta evitojë në fund të ditës, që të mundohet ta evitojë, jo 100%, po disi për të lehtësuar simptomat e veta. Po ashtu duhet ta zbulojmë nëse është një alergji apo jo që pacienti të marrë trajtimin e dur, le të themi me kortizonik, antihistaminik apo antileukotrien. Kështu që patjetër diagnostikimi me provat në lëkurë, që normalisht shikon për 20 minuta reagimin në lëkurë kush nga alergenët është shkaktari situatës, dhe janë gjithashtu provat laboratorike që janë IgE-të specifike për secilin alergen, matin shkallën e IgE-ve specifike të secilit alergen dhe gjejnë shkaktarin normalisht. Gjithashtu kemi panelin molekular aktualisht të alergjisë molekulare, i cili identifikon në thellësi në nivel molekular se kush është shkaktari fraksioni proteinik i zinxhirit polenik, i zinxhirit proteinik që ka poleni. Ju na e përmendët disa herë imunoterapinë në fakt, edhe unë dua që t'i rikthehem imunoterapisë, sepse në gjithë këtë gamën e madhe të trajtimeve antialergjik, kortizonik që merr një sëmurë me alergji, duket si më shpëtimtarja. Po, është trajtimi definitiv në një farë mënyre. Nuk mund të themi që 100% e pacientëve kanë një përfitim maksimal. Në disa studime të bëra, 70% të tyre kanë një përfitim dhe imunoterapia ka efikasitet maksimal. Pacientët nuk kanë rikthim të shenjave, nuk kanë agravim të patologjisë, le të themi riniti alergjik nuk kalon në një asëm bronkiale, sepse ajo është një rrugë, një smundje dhe përparimi i saj të asma shkon. Dhe kjo 70% dhe pacientve në një farë mënyre imunizohen dhe nuk kanë më probleme alergjike. Le të themi 20% të tyre kanë një përmirësim të simptomatikës shumë të theksuar, nuk lejon agravimin e patologjisë,
por mund të kenë simptomatikat leta apo një rikthim të simptomave pas një periudhe të caktuar disa vjeçare. Dërsa 10% të tyre patkeqësisht nuk sistemi imunitar nuk përgjigjet dhe nuk kanë një përmirësim të caktuar, por ne mund ta shohim që vitin e parë të trajtimit dhe mund të shohim efikasitetin që nuk po avancon dhe normalisht mund ta ndërpresim për mos rënduar në kosto pacientin sepse ky është trajtim kostoz dhe normalisht mund të pas një vite ca që është bërë trajtimi, shohim që nuk ka rezultat, mund ta ndërpresim imunoterapinë. E pikrisht këtu dua të dalë trajtim medikamentoz pastaj për të këtu dua të dal. Nuk është e ofrueshme për shkak të kostove për të gjithë, pra është një terapi që kushton, është e shtrenjtë, imunoterapia relativisht e kushtueshme, nuk po them që është e kushtueshme, por është e përballueshme aktualisht nga pacientët. Mund ta bëj kushdo, në çfarë do lloj moshe qoftë, po mbi 5 vjet, mjafton ti mbi 5 vjet. Normalisht nuk është e këshilluar, po jo, nuk është e rekomanduar, po jo se nuk është e indikuar në moshat e vjetra mbi 55 5-60 vjeç. Si pasoj se sistemi imunitar i tyre nuk mund të reformohet, nuk mund të ndryshojmë. Alergjitë sezonale, kanë faktor rëndues që mund t'i bëjnë edhe më të rënda nga ato çfarë do ishin në kushte normale? Çfarë i rëndon më shumë këto alergji? Atëherë, shkaktari është poleni, ai është gjithë strumbullari, gjithë kësaj gjëje, le të themi. Faktor agravues janë rritja e përshëndrimit të tij në ajër. Agresiviteti i ti, alerginiciteti i rritur i ti, kontakti i shpesht me të, do me thëmë po thuaj se po prapë të përshëndrimi po dalim, rritja e alerginiciteti të ti ndodh nga ndotja aerit, urbanizimi i tepërt, groja globale mund të çojë në rritjen e sezonit, normalisht që rritet kontaktin me alergenin, dhe në rritjen e agresivitetit të polenit. Stres i vazhdueshëm, një organizëm që është për një kohë të gjatë në stres, nxit inflamacion, kështu që ky inflamacion mund ta bëjë organizmin më të ndjeshëm ndaj alergenëve. Normalisht janë pastaj disa faktorë, janë faktorë predispozues genetik, janë ekspozimi fëmijëve ndaj duhanit, jetesa në ambientet pa aerosura, jetesa në lagështi, mosha gjinia mashkullore, sepse është parë që në fëmijët meshkuj është më shpesht si pse është parë që në meshkuj është më shpesht. Po bashkëtesa me kafshët shtëpiake që kanë pushra, lëshojnë qime nëpër shtëpi. Kjo është alergjia nga epiteli i kafshëve dhe i kafshëve shtëpiake që janë pasur shoqëruese e këtyre alergjive sezonale dhe ti rëndoja? Nuk ndodh shpesh, por ndodh që pacientët janë të sensibilizuar nga polenet dhe nga epiteli i kafshëve. Gjithashtu mund të ndodhi që prezenca e kafshëve mund të rrisë simptomatikën gjatë periudhës së poleneve, sepse vetë çimet e kafshëve janë një vend për të mbajtur polenin. Kështu që për parandalimin e kontaktit këshillohet që pacientët alergjik sapo të hyjnë në shtëpi, po ashtu të shveshin rrobat e tyre, të bëjnë dush, të pastrojnë, gjithashtu edhe kafshët, sepse poleni është e ka një vend ku të mbështetet, siç janë dhe flokët e tyre dhe rrobat e tyre. Ndërkohë, ne dim që kemi dhe alergji të tipeve të tjera, alergji ushqimore, alergji në lëkur. Mund të ndodhi, doktoresha, që një individ i cili vuan nga këto alergji të jetë më i predispozuar për alergjitë sezonale, apo janë të pavarura nga njëra tjetra dhe nuk e përforcojnë njëra tjetra? Një subjekt që ka një sëmundje alergjike caktuar, le të themi astma bronkiale apo ekzem, është i prirur që të bëj alergji sezonale. Është më i prirur se popullata normale. Është një faktor predispozues. Cila është pyetja më shpesht që u bën një pacient juve në këtë periudhë të këtyre alergjive sezonale? Më shpeshta dhe më çuditshmja është që thon për ata e çuditshme, po unë s'kam pas ndonjëherë alergji. Si ka mundësi që ndodhi kjo tani? Domethënë unë s'kam qenë alergjik. Kjo ndodh, domethënë si alergjia sfaqet në një moshë të caktuar, është predispozita gjenetike patjetër. Pra në gjenë shkruar diçka aty, aty e shkruar. Ky pacient është do ketë një sfaqje alergjike gjatë jetës së vet. Normalisht, ky ka qenë momenti. Ky është përgjigjja për ju, ky është momenti që u shfaq. Ka individ të cilët mund të marrin trajtime për patologji kronike apo për njësër patologjisht të tjera. Dhe ndërkohë duhet që të marrin edhe mjekime që bëhen për alergjit sezonale. Pa.
shikohet mundësia e interferencës së medikamenteve të ndërveprimit me njëri tjetrin dhe rëndimi i funksionit të tyre në organizëm apo dopsimi? Do me thonë, trajtimi i alergjisë sezonale përbohet nga antihistaminik, kortizonik, disa raste antileukotrien. Kortizoni, në një farë mënyre, i dihen efektet anësore të vetat, po jo ndërveprime, medikamentet të tjera nuk kemi. Tani, dua të pyes për një grup të popullatës, ndaj të cilit ka gjithmonë ndjeshmëri të shtuar. Grupi nënave që janë në pritje të një bebi, pra i femrave 7 zan. Grupi më i vështirë për t'u trajtuar. Grupi më i vështirë. Pse është më i vështirë për t'u trajtuar? Veç faktin që po bart një jetë. Po nuk mund t'i trajtojmë për faktin për mos dëmtuar bebin. Në këtë rast nuk mund të marrë antihistaminik. Janë të rekomanduar një grup antihistaminikësh, por është rekomandimi formës B, që do të thotë që nuk janë të rekomanduar nëse nuk janë të nevojshëm në maksimum apo vuajtja është maksimale. Plus që normalisht pacientet shtatzana mund të zhvillojnë shenja alergjie, sidomos në lëkurë, si pasoj e lojërave hormonale që ato kanë gjatë shtatzanisë të tyre, dhe në këtë rast ne nuk kemi çfarë bëjmë, veç se të presim dhe të durojmë simptomat që kanë. Në qoftë se ne kemi shpërthime të këtyre episodeve të alergjisë gjatë shtatzanisë, e rrit kjo mundësinë që edhe bebi të vuajë gjithashtu nga të njëjtat alergji? Alergjit, faktikisht dihet që janë genetike të transmetueshme, rrit mundësinë absolutisht, por jo sepse ka gjatë shtatzanisë nëna. Thjesht se nëna nëse është alergjike, mund t'ja transmetoj fëmijës së vet. Një tjetër pyetje që doja t'u bëja lidhur me alergjitë sezonale. Duket sikur stinët e kanë humbur një çik atë raportin e tyre të ndërsjellë. Ka bërë kjo edhe një ndryshim të kalendarit të këtyre alergjive që ju na that janë deri në datën 10 qershor në mos gaboj, jam e sakt, okay. Mund të shtyhen edhe më tej, keni parë ju ndryshime në sezonalitetin e këtyre alergjive? Shumë ndryshime, si që thash, fillojnë alergjit shumë herët, në fundin e dimrit, dhe vazhdojnë deri në vjeshtën e hershme. Agresiviteti më i madh është nga polenet e barave të shkurtra dhe ne e dallojmë menjëherë, pacienti vetë dallon dhe vjen e përshkruan që nis në mars, që ka nisur diku me herët se marsi, kjo është afrimi i sezonit dhe zgjat pak më shumë se sa 10 ditë që i parë i qershorit. Pastaj alergjitë e tjera nga barat apo nga, më fal, polenet e pemëve apo të shkurëve zgjasin më gjatë deri në vjeshtë, por janë më pak agresive se sa to. Kështu që ne pothuajse që në fillim që pacienti përshkruan simptomatikën e dallojmë se kush nga alergenët është shkaktari. Pa çka se pastaj ne duhet ta diagnostikojmë me testet dhe me ekzaminimet laboratorike që normalisht e përcaktojnë saktësisht. Çfarë ndodh me stilin e jetesës së këtyre pacientëve? Duhet të limitohen ata apo duhet ta vazhdojnë jetën normalisht si gjithë të tjerët? Tu shqetësohem më shumë për moshat pediatrike, për shembull, një ekskursion në shoqëri, një ambient të gjelbër e tjerë. Faktikisht në moshat pediatrike, siç tham, prevalenca është pak më e ulët se sa në moshat e rritura, sidomos për rinitin alergjik. Ajo rritet me moshën prevalenca. Ato normalisht në ato subjekte që janë alergjik, duhet evitojnë pikun me përqendrimit më të lartë të poleneve në ajër. Dhe ditët me erë që polenet shkojnë e vinë nga gjitha anët dhe normalisht përqendrimi i tyre do jetë shumë i lartë. Piku është para ditëve, në mëngjes dhe në drek dhe në zonat që kanë bimësi goxha të lartë, do me thënë. Nuk përjashtohet fakti që një pacient të mos ketë shumë kontakt me alergenin, po duke qënë shumë alergjik, të bëj simptomatik shumë të rritur edhe pa pasur këto daljet në këtë periudhë. Normalisht pastaj duhet të pastrohen mirë filtrat e kondicionerëve shumë shpesh, sepse normalisht ato hyn brenda, ngelen aty, pastaj fryhen përsëri, xhamat e makinës të jenë të mbyllur, të pastrohen rrobat sapo hyn në shtëpi që ato mos të shkojnë edhe në ambientin ku ne rrim dhe pastaj ta izolojmë deri në vuajmë edhe gjatë natës. Mirë gjatë ditës që janë jashtë edhe. Doktorisha, unë ju falenderoj që u kisha të ftuar në studio. Faleminderit ju. Folëm për alergjitë sezonale me doktoreshën alergologe Gjustinan Loloqi. Do të kemi një tjetër ndërprerje dhe do të jemi bashkë në pjesën e tretë me personazhin frymëzues të shëndetësisë.